Në salën Alex Buda në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, u zhvillua veprimtaria e Komisionit të Historisë dhe Arkeologjisë, prezantimi i vëllimeve Iliria 2023 dhe Monumentet 2023, me pjesëmarrës nga Instituti i Arkeologjisë, Instituti i Monumenteve, arkeologët... Gjithë familja është mbledhur me rastin e promovimit të dy revistave motra, që kanë të njëjtët themelues, njëjtët autor, natyrisht në drejtime paralele, sepse arkeologjia kalon edhe siç ka monumentet, ka si objektiv gjithmonë historinë e arkitekturës, pa cilën pastaj edhe të restaurimi siç është. Kjo veprimtari ka si qëllim paraqitjen e rezultateve të botuara gjatë vitit 2023, si dhe krijimin e një klime bashkëpunimi ndërmjet studiuesve të Institutit të Arkeologjisë dhe atyre të Institutit të Monumenteve në përgatitje të vitit akademik 2024, si dhe të bashkëveprimit në projektet e përbashkëta për vitet e ardhshme. Çfarë është e rëndësishme është qarkullimi i informacionit, për agrimet arkeologjike kanë rëndësinë atyra, mirëmbajtja e strukturave gjithashtu, studimi dhe të dhënat e reja që përcjellin këto kërkime arkeologjike në teren apo në laborator, kanë rëndësinë atyra për të bërë me dije për një gamë sa më të gjerë studiuesish apo studentësh të fushës së trashëgimisë kulturore. Çfarë mbante revista në vite, këtë traditë shërojtë edhe në numrat e fundit të revistës Monumentet. Por, gjithmonë, kemi pas kujdes që të promovojmë edhe kontributin shumë të madh të korifejve të monumenteve të kulturës. Në planin e vitit 2024, bashkëpunimi mes Institutit të Monumenteve dhe Akademisë së Shkencave për një plan konkret të studimeve arkeologjike në të gjithë territorin, ka në fokus qytetin e Belshit. Mund t'ju them që ndër pikat kryesore ku ne do të mbështetemi, ka të bëjë pikërisht me Belshin, e cila Belshin vetvete ka disa, po themi, zbulime arkeologjike shumë interesante, të cilat këto do të shumë shpejt do të zbulohen, do të jenë të hapura edhe për publikun.